Atëherë lidhe me vendim në qeveris për 7500 e ishin që do të ishte tokat e pronave në pronsi individve. 22.000 familje, po. Kanë një muaj afat për të bërë dokumentat, po. Për qeverin dhe shtetin shqiptar ka dhënë direktivat her pas hershme. Që pa marë pëlqimin nga pronat legjitim, nuk mund të formulohet formula e 7501 që do të jepen tokat të pronsi individve. Në pas ligjit tam keq. Atëherë, ne si spektri pronarve, nuk mund të panojnë këtë loj formule që sot para qëtë qeveria shqiptare. Edhe e pa marë pëlqimin e pronarve dhe trashgjimtarve të pronarve të ligjshëm, nuk mund të aplikohet këtë ligj. Është aplikua në veri, por nuk mund të panojnë në jug në spekt në pronarve. Kjo nuk mund tjetë e tolerushme. Ne për këtë kemi ditën e ente protestën me gjithë spektin tonë për para parlamentit. Dhe në ngujim pafat.